Në mars të vitit 1999, NATO filloi një sulm ajror ushtarak në Kosovë në emër të një lufte humanitare. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, ka thënë se vetëm të bashkuar dhe me ndihmën e aleatëve, Kosova mund të arrijë suksese historike. 24 marsi shënon një prej datave më të lavdishme të historisë sonë, sepse këtu u bë një luftë heroike në mbrojtje të popullit shqiptar nga ato që ishin një ndër masakrat dhe ndër sulmet më të ashpra të hegemonisë serbe në udhëheqjen e regjimit gjenocidale fashist të Miloševićit. Familja Haradinaj dhe i gjithë Kloxhani u ngritën në këmbë për të shndruar këto kulla në fortifikat të lirisë dhe shumë prej atyre që luftuan roan dëshmor e shumë të tjerë vazhduan që të kontribuojnë për lirinë e Kosovës. Prandaj është borxh i yni si institucione të Kosovës, por mbi të gjitha si qytetar të kësaj republike të lirë, sovrane të pavarur, që gjithnjë të nderojmë sakrificën e familjes Haradinaj dhe të gjithë atyre që roan për liri. Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se nuk do të amnistojnë ata që dobësojnë aleancën me SHBA-n dhe NATO-n, derisa ata se të njëjtit që e bëjnë një gjë të tillë nuk janë tanët, raporton Kosova Press. Ditë më të mire, më të madhe, shqiptarët nuk kanë përjetuar në historinë e vet, se sa 24 mars 99. Në atë kohë, NATO e prime prej Amerikës hyni në luftë. Edhe hyni duke sulmue armikun tonë, forcat e Miloševićit, regjimin e Miloševićit, duke bombardu atë edhe këtu në vend luftime, që më njëherë në kryoj ke e përsi, por duke bombardu edhe në Beograd. Kjo është e vërteta historisë tonë, në ka pa Zoti atë ditë, se pa atë ditë, do ta kishim shtirë me emri këta që gëzojmë sot. Ta nuk përja thot dikush që e ka pa pilar luftën. Ta përja thot dikush që asë një ditë luftës se kalëshu vend luftimin. Asë një ditë të luftës se kalëshu vend luftimin. Që ka pa njerës të luftu, pyp në kom e të radhe shmorë. Edhe unë e di sa të rima jem na shqiptarë. Se i kom pa të rimat, unë jem konë me të rimat. Por, është mallkim, mane men, është mallkim. Nëse na vetë lavdërohem, e harrojmë nimen e atyne që na kanë epë në kohën mas shtirë tjetës tonë, kur jeta jonë ka qenë rrezik, ndihmën e Amerikës. Është mallkim, me arre kratë njëni tjetit, me thonë se s'kem nevoj për kërkon, se na vetë e rujmë vetën, e rujmë lirin tonë, e mbrojmë Kosovën, e mbrojmë kufinin, e mbrojmë Verill. Nuk është në rregull. Na kemi bo krejt, dhe në fishekun e funit e tjetët funit, për këtë vend. Por mos harroni për me mbrojt vendin në interes tonin, e tjetës tonë, ne kemi jetike aleancën me Amerikën, jetike. Kush vetë lavdërohet, kush mburet, kush kujton sa shumë i Zoti, ta dini që nuk është me këtë vend e me këtë popull. Kush e dënë këtë tokë, këtë vend e këta fëmijë, duhet të arrunë si sytë e ballit. Aleancën me Amerikën e me NATO-n. Duhet të arrunë si ditën e 24 marsit 99. Por asë njëherë nuk do të amnistojmë ata që dobësojnë fuqinë tonë të mbranshme dhe aleancat tona. Kush do qofshin, nga kush do arshin, çfarë do detyre që kanë. Ata që dobësojnë aleancën me Amerikën edhe me NATO-n, me sigurinë tonë, ta dini që nuk i kemi tonë, nuk janë tonë. Sulmet ajrore ushtarake të NATO-s në Kosovë bën që shumë shqiptar të ikin nga Kosova drejt vendeve fqinje, kryesisht nga marsi deri në qershor 1999.